الله لا تور صوت كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. سيغوريشت أتا atë ditë do t'jenë të privuar nga shikimi tek Zoti i tyre. Ajeti thotë se kafirat në ditën e gjykimit do të privohen nga shikimi tek Zoti subhanahu wa ta'ala. Çdo të thotë kjo? Besimtarët do ta shohin Allahun apo jo? Ky ajet është një nga argumentet e shikimit tek Allahu i lartësuar në ditën e gjykimit. Si ka mundësi? Ajeti thotë se kafirat nuk do ta shohin Zotin. Ç'të tregon kjo? Kjo tregon se muslimanët do e shohin. Përderisa kafirat nuk do e shohin, thotë ajeti, kafirat nuk do e shohin, kjo është kuptimi. Kjo të regonë se muslimonit do të shohin. Kjo dojë argumentime quhet mefhumul mukhalefe. Mefhumul mukhalefe. Në nënkuptimi i tekstit. Për dhe sa kafirat nuk do të shohin, kjo nënkupton se muslimonit do të shohin. Ka dhe argumentet të tjera në Kur'an të cilat të regojnë se muslimonët, besimtarët, do të shohin të ka Allahu i lartësuar. Në surën El Qiyama, Allahu i lartësuar thot, u gjuhun jau me idhin nadhira, ila rabbiha nadhira. Atë dit, ka fytyra të shndritshme, të cilat shohin tek Zoti i tyre. Gjithashtu Allahu thot në Kur'an, lilledhina ahsenul husna wa ziyada. Ata të cilët kanë bërë pun të mira, do të kenë mirësinë e xhennetit. Dhe diçka më tepër, wa ziyada, diçka më tepër. Ç'është el ziyada? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar një hadith, ka thënë e ziyade është shikimi tek Allahu i lartësuar. Kënaqësia më tepër që do t'u jepet është shikimi tek Allahu i lartësuar. Grupet e humbura e kanë mohuar këtë gjë. Ata nuk e pranojnë se Allahu do të shihet në ditën e gjykimit. Si pas tyre është e pa mundur të shihet Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjehmijet dhe franksionet e tyre e kanë mohuar shikimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtë kënajsit mirësit madhe. Gjehmijet dhe mu'tezile thonë nuk do të shihet fare. Së shë mundur të shihet krijuesi i gjithësisë. Allahu thotë muslimonit do të shohin, ata e mohojnë këtë fakt. Se jam përparësi gjoja logikës, se nuk argument logikë që mohon këtë gjë. Por ata pretendojnë, do më thëmë, se jam përparësi logikës, e pastaj sajojnë ca argumente logike që në të vërtet janë nga të resa, dhe mohojnë atributet e Allahu subhanahu wa ta'ala. Për shemblë kanë sjellë si argument ajetin në cilin përmendet se Musa i kërkon Allahu të lartësuar për ta parë. Walamma jaa Musa li miqatina qala rabbi arini anzur ilaik. Tha, Zotim, më shfaq të shoh. Qala lan tarani. Allahu i lartësuar i tha, ti nuk do të më shohësh mua. Kanë thënë kjo të regonë se Allahu s'mund shihet, po kjo nuk është e vërtet. Së pari, po si kur t'ishte e pa mundë të shihet, Allahu s'de kishe kërku diçka t'il Musaj. Se profeti s'mund kërkoj diçka që është e pa mundur për Allahun. Kjo është e mundshme, për ne ka të kërkuar Musa. Mund kërkoj Musa diçka që është kufër? Diçka që është e pa mundur? E dyta,
Allahu i lartësuar nuk i tha unë nuk shihem, po i tha ti nuk do të më shohësh, do të thonë nuk do të më shohësh në këtë botë. Po sikur ti ishe e pamundur të shihej Allahu, do të thoshe unë nuk mund të shihem. Po sa nuk e tha kështu Allahu subhanahu wa taala. E treta, pjesë zalen nuk do të më shohësh, nuk tregon mohim të përjetshëm. Tregon mohim në të ardhmen, por jo kurdo herë. Allahu ka përmendur për çifutët në Kur'an se ata nuk do ta dëshirojnë vdekjen. Por në këtë botë, se në xhehenem do ta dëshirojnë vdekjen. Allahu thot në Kur'an se ata do t'i thrasin roje së zjarrit të xhehenemit Malikut. Wa qalu ya Malik liqdi alayna rabbuk. Ata than o Malik, le të na zhduk Zoti yt. Pra argumentet që ata i sjellin për mohimin e shikimit të Allahut, në fakt janë argumente për pohimin e këtij fakti. Çdo argument që sjellin grupet e humbura si Mu'tazilet, Xehmijet e të tjerë për të mohuar faktin që Allahu do shihet në ahiret, në fakt tregon se Allahu do shihet. Përderisa Musa ka kërkuar diçka të tillë, ajo është e mundshme. Ky është argumenti. Një ajet tjetër në Kur'an thot, la të drikuhu l'absar, wa hua ju drikuhu l'absar. Atë nuk e përfshin shikimet, por aji përfshin kryesat me shikimin e vetë. Wa hua ju drikuhu l'absar, i përfshin shikimet. Kanë thënë, kjo do të thot se njerëzit nuk e kapim dot Allahun me shikimet e tyre. La të drikuhu l'absar. Njerëzit me shikimet e tyre nuk e kapim dot Allahun. Dhe e kanë shpjeguar me kuptimin që nuk mund shihet Allahu, por kjo edhe kjo është e vërtetë. Allahu thotë, njerëzit nuk mund ta përfshijnë atë me shikimet e tyre. Edhe kjo është e vërtetë. Njerëzit do shohin tek Allahu, por Zoti thotë që do të përfshijnë Allahun me shikimet e tyre. Do shohin tek fytyra e Allahut. Allahu do t'u shfaq fytyrën e tij dhe kanë me e pa Allahun subhanahu wa taala. Sahabët e kanë pyetur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Than, o i dërguar Allahut, a do ta shohim Zotin ton? Dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot, ju do ta shihni Zotin tuaj, sikur se shikoni hënën. Hënën, natën 15, nuk do të keni vështërsi dhe mundim në shikimin e tij. Kjo nuk do të thotë se Allahu është ngjashëm me hënën. Allahu ndryshon, nuk krahasohet me krijesën e tij. Por njerëzit ta shohin me lehtësi të madhe, muslimanët do ta shohin me lehtësi të madhe Allahun, si shohin hënën natën 15. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër, hadithi Suhajba Rumit radhiyallahu anhu, ka than, idha dakhala ahlu al-jannati al-jannata nada munadin, ja ahl al-jannah. Inna lekum inda Allahi maw'idan yuridu an yunjizakumu. Kur banorët e xhennetit të hyjnë në xhenet, një thirrës do të thotë: o banorët e xhennetit, ju keni një premtim dhe Allahu do që t'ua mbajë këtë premtim. Do të thonë: e cili është ky premtim? Alam yudkhilna al-janna wa yunajjina min an-nar. Ai në ka shpëtuar nga zjarri i xhehenemit dhe në ka bërë banor të xhennetit. Ai në i ka zbardhur fytyrat, elem ju bej jëllë vëgjuhena, fe jek shiful hijab, fe janë dhurune i lej. Fe ma u atu shejën, a habbe i lejhi minë në nëzëri i lej. Në vajtin, fe la jel të fitune i la shejën minë në naimi, ma damu janë dhurune i lej. Në këtë moment, Allahu lartësuar zbulon perden, një perde drite që është ndërmjet Allahut dhe krijesave të tij. Ky është shpjegimi. Dhe shohin besimtarët tek Allahu, xhenetlit shohin tek Allahu. Nuk kanë përjetuar kënaqësi më të madhe se sa kjo kënaqësi. Dhe për sa kohë, kështu thuhet në hadithin e transmetim, për sa kohë që shohin tek fytyra e bukur e Allahut, tek bukuria e Allahut, nuk u shkon mendja për asnjë lloj kënaqësie tjetër në xhenet.
nëse do të bëhej pyetja. Kush është kulmi i kënaqësive? Është shikimi tek Allahu i lartësuar. Kjo është maja e të gjitha kënaqësive. Dhe nga kjo hadith mësohet se në xhenet ka lloje të shumta kënaqësive. Madje kënaqësi që s'mund t'i imagjinojmë dot në këtë botë. Xheneti është vendi i gjitha mirësive. Pas pak vujtje, lodhje, stres, hidhrim, shqetësim, mundim, smundje, të këqija, xheneti është kreti pastër në këto gjëra. Xhehenemi është vendi i vujtjes, mirimit, mundimit, dënimit. Në këtë botë mundimi dhe mirësia janë të përziera. Kënaqësia dhe dhimbja janë të përziera në këtë botë. Kënaqësia pasohet me dhimbje. Kurse në xhenet, në ahiret Allahu do i ndajë mirë. Në xhenet vetëm mirësi. Në xhehenem vetëm vujtje. Allahu ka vënë mirësinë dhe vujtjen, kënaqësinë dhe dhimbjen. Janë vënë me urtësi këto gjëra. Xhenet, maja e kënaqësive, kulmi i kënaqësive, shikimi tek Allahu. Po cili është, kush është vujtja më e madhe? Çfarë i jep njeriu të vujtjen më të madhe? Kjo është pyetja tjetër. Është privimi nga shikimi i Allahut subhanahu wa taala. Kafia do kenë vujtje të shumta, mirëpo vujtjen më të madhe do të kenë vujtjen në shpirt se nuk kanë arritur të shohin krijuesin e gjithësisë subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar është më i bukuri. Ai ka krijuar krijesat dhe ai u ka dhënë bukurinë shumë krijesave. Allahu është dhuruesi të gjitha llojeve dhe formave të bukurive. Krijesat kanë bukuri, ka krijesa tërheqëse në natyrë, njeriu. Nuk ka diskutim që dhuruesi të gjithë këtyre bukurive, krijuesi të gjitha këtyre bukurive është në kulmin e bukurisë. Ai është më i bukuri. Sa dhën janë njerëzit pas të bukurës, pas bukurisë, pas gjërave të bukura, sa merre me përshkrimin e tyre, se shikimi tek e bukura ju jep kënaqësi. Allahu është më i bukuri. Kështu që logjike, shikimi tek Allahu do jetë kënaqësia më e madhe. Prandaj dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, për sa kohë që shohin tek Allahu, nuk u shkon mendja për asnjë lloj kënaqësie tjetër në xhenet. Ibnul Qayyim, Allahu më shiroft, thotë sikur të mlidhej bukuria e gjitha krijesave, ajo në raport me bukurinë e Zotit nuk do të ishte asa drita e qiriut në krahasim me shkëlqimin e diellit. Bukuria e gjitha krijesave, megjithëse kanë bukuri mahnitse, tërheqëse, të mrekullueshme shumë krijesa, përsëri në krahasim me bukurinë e Allahut nuk janë gjë. Imagjinoni çfarë kënaqësie të madhe do të përjetojnë banorët e xhenetit kur shohin tek Allahu subhanahu wa taala. Po cila është kënaqësia më e madhe në këtë botë? Kënaqësia më e madhe në këtë botë është dashuria për Allahun, është përmallimi për takimin me Allahun, është adhurimi i Allahut, ibadeti. Kjo është kënaqësia më e madhe e kësaj bote. Dhe nuk mund të krahasohet kjo kënaqësi me kënaqësitë e tjera të dynjës. Ashtu sikur se nuk mund të krahasohet në ahiret kënaqësia e shikimit tek Allahu me kënaqësitë e tjera të xhennetit. Prandaj dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith i ka kërkuar këto dy gjëra, kënaqësinë më të madhe të kësaj bote dhe kënaqësinë më të madhe të ahiretit xhennetit në një hadith, në një lutje i ka kërkuar. Ammar ibn Yasir një ditë u prin njerëzve në namaz. E falë namazin shkurt, të plot dhe shkurt. Mbas e marrë namazin, shkon njëri. I thotë e falë shkurt. Tha, kam lexuar një lutje, tha, profetit sallallahu aleyhi ve sellem. Kuptohet para në selamet. Allahumma bi ilmika al-ghaib wa kudratika ala al-khalq. Ahjeni ma alimta al-hayata khairan li, wa tawaffani ma alimta al-wafata khairan li. Allahumma inni as'aluka khashyatika fil ghaibi wash shahada
وكلمة الحق في الرضا والغضب والقصد في الغنى والفقر، وأسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء وبرد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. كلوتي كيني كلوتيت شثوهن فارس مذون سلام كليبر حسن المسلم وكليبر شيخ البانت صفة الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم من نورا نماز محمد صلى الله عليه وسلم. ندرت تيرا بروفيتي نفوند نكساي لوتي ثوت تلوتم më bësh prej atyre që do të përjetojnë kënaqësinë që do të që kanë përmallim për të takuar me ty dhe do përjetojnë kënaqësinë e shikimit tek fytyra jote. Kanë dashuri për të takuar me ty dhe do të përjetojnë kënaqësinë e shikimit tek fytyra jote. Elus Allahu subhanahu wa taala na e bëj nasib gjithëve shikimin tek fytyra e tij. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu shpëtoi.